Përshëndetje miqtë e mi, ja ku jemi dhe në këtë mëngjes këtu së bashku në Rreze Dielli, si gjithmonë në të njëjtin orar. Besoj që jeni mësuar, vjen ky moment dhe ne takohemi së bashku, përshëndetemi, pse jo ju ndihmojmë të zgjoheni këndshëm dhe të nisni punët aktivitetet tuaja. Por ndoshta ka dhe persona që vazhdojnë ende të pushojnë ose pushimet e tyre i kanë nisur në këtë periudhë të vitit, kështu që i përshëndesim nga kudo që janë duke na ndjekur. Jemi në pjesën tonë të parë ku kryesisht ne i referohemi informacioneve kulturore, kështu që do të qëndrojmë bashkë me Titujt e Kulturës në disa prej faqet kryesore të gazetave të botuara në ditën e sotme. Më pas ne do të vijojmë me almanakun e ditës dhe sigurisht me parashikimin e fatit. Dhe menjëherë pa humbur kohë, un kam përpara disa nga faqet e kulturës në gazetat kryesore në tregun e medias së shkruar, por do t'i referohemi atyre pasi të përshëndetemi njëherë me zonjën Tefta. Anvisat po presin, ndoshta duan dhe ato ta hapin ditën me një përshëndetje të ngrohtë nga kuzhina jonë këtu në Rreze Dielli dhe ne më njëherë do t'ja plotësojmë dëshirën. Zonja Tefta, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si e ngritur sot me energji të reja, çfarë mendime ke për gatimin? Çdo ditë me energji të reja. Po, jo, si ndjehesh? Si ndjehesh? Flas sinqerisht që kjo lëvizje e mëngjesit më lehtëson shumë, më kënaq shumë, pastaj është ajo freskia juaj që përballem me ju rinin edhe jam akoma dhe më e freskët. Zonja Tefta, shoh shumë freski dhe gjelbërim përpara jush. Do më thoni pak se çfarë janë ato asortimente që keni përpara? Ne sot do të përgatisim një mish keci. Kemi marrë një pjesë të kofshës, do ta bëjmë me një salcë spinaqi, edhe do ta shoqërojmë dhe me këpurd. Gjithashtu do të përgatisim edhe një sallatë me avokado dhe me disa bimë të gjelbërta, që është një sallatë shumë qetësuese, do të kënaqeni të gjithë kur ta përgatisni. Me kastravec, me presh, me qep të njoma, me sallatë jeshile, dhe me rukola, gjithashtu dhe me dy lloje lakra shtegra. Mirë, zonja Tefta, asortimente të shëndetshme të cilat i nevojitën organizmit në çdo periudhë të vitit. Unë po të le të përfundosh gjitha detajet dhe do të shihemi bashkë pas edicionit informativ. Unë të mirë pres. Faleminderit, të përshëndes. Ndërkohë, tani për të gjithë kuriozët, pasi jemi përshëndetur me zonjën Tefta, ajo na ka zbuluar me shumë dëshirë siç bën çdo mëngjes për bërësit që do të përdorë në recetat e ditës së sotme. Tani do të kalojmë tek faqet kulturore të gazetave, do të fillojmë menjëherë me gazetën e parë shqiptarja.com. Në faqen kulturore të gazetës shqiptarja.com të ditës së sotme në mund të lexojmë: Zbulimi, rënojat te namazgjaja studiuesit. Mbase shtëpi fisnikësh e aranitve ose muzakajve. Kryebashkiaku Qazim Sejdini, sipas studimeve rezulton se nuk i takojnë një kalaje të periudhës osmane. Janë më të hershme mbase të familjeve fisnike që kanë pasur zotërime në këto anë. Bëhet fjalë për një zbulim të fundit. E shohim dhe në foto, ndërkohë që vlen si objekt studimi për arkeologët. Do të vijojmë pak më tej. Qeveria 3 milion lek për kurimin e shpëtim Saracit. Janë ngarkuar Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria e Financave për zbatimin e këtij vendimi, i cili hyn në fuqi më një herë. Kujtojmë që kompozitori i shpëtim Saraci është nisur për kurim intensiv në Gjermani, pasi ka marrë disa goditje iskemike në trurin e vogël dhe për mos e 2 javësh ende gjendja e tij shëndetësore nuk ka përmirësime të dëshëruara. Ju urojmë shërim të shpejtë kompozitorit shpëtim Saraci, një person me kontribut të madhë në muzikën shqiptare. Vjojmë pak më poshtë, romani i ri Lena Manda sjell historinë e 5 motrave dhe shtëpisë Buzlumit. Restaurimet i shpëtojnë shembjes 10 shtëpi gjirokastrite të shekullit të 18. Vjojmë më tej, Simon Sina, ndërtuesi i Akademisë Athinës, cili është portreti dhe kontributi bamirës i dy shqiptarve nga vithkuqi i Korçës, Gjergjit dhe Simonit. Çfarë do të thuhet sot në Korçë për kontributin e dy bamirësve, Gjergji babaj dhe Simoni i biri? Historiani Lala duhet të përmendet që ata janë shqiptarë dhe jo vorjo e periot. Kemi një historik të shkurtër të dy shqiptarve nga vithkuqi i Korçës, ndërtuesit e Akademisë Athinës. Kemi përfunduar me gazetën shqiptarja.com të ditës së sotme, do të kalojmë tani tek gazeta Shekulli. Në gazetën Shekulli mund të lexojmë:
Roli i kulturës në integrimin europian të vendit është vendimtar. Analiza e këshilltarit të diplomacisë kulturore Fate Velaj pas takimit me presidentin EKS Barroso dhe atë austriak Fischer. Kjo mbi rolin e kulturës dhe diplomacisë kulturore në rritjen e imazhit dhe integrimit. Arritjet e mëdha individuale të artistëve shqiptar kanë bërë dhe do të bëjnë që imazhi i vendit të ndryshojë në sensin pozitiv, po ashtu të jepen shembuj të një kulture tjetër të dialogut. Shohim dhe në foto këshilltarin e diplomacisë kulturore Fate Velaj me presidentin e Këshillit të Evropës Barroso gjatë takimit në datën 31 gusht. Do të vijojmë pak më tej me një tjetër shkrim. Kujtimet kur Ismail dhe Elena Kadare të mosnin marijuan. Helena Kadare tregon se si Jap Jansen, pronari një shtëpie botuese holandeze, ju ofroi cigare me marijuan. Ajo thot pasi e thitha disa herë tryeza ku ishim shtruar u ngrit perpendikular para syve të mi. Dhe një foto të rinis të shkrimtarit Ismail Kadare dhe bashkëshortes së tij Helena Kadare e shohim të bashkangjitur me këtë shkrim kulturar. Kemi përfunduar me gazetën Shekullit të ditës së sotme. Do të ndalemi tani tek gazeta Panorama. Në gazetën Panorama mund të lexojmë Rekujemi Verdit hap sezonin në Teatrin e Operës, vepra në skenë në 200 vjetorin e kompozitorit. Solistët dhe dirigjenti vijnë nga Italia. Pas Tiranës, Mesha rrugëton drejt Shkodrës. E ka filluar me një rekujem sezonin artistik Teatri Kombëtar i Operës dhe i Baletit, njëkohësisht dhe Instituti Italian i Kulturës. Është një vepër e kompozitorit Giuseppe Verdi, ku do të marrin pjesë artistët sopranoja Serena Daolio, mezzosopranoja Cristina Melis, tenori Alessandro Liberatore, basi Raffaele Costantini. Gjithashtu, do të drejtohet orkestra nga dirigenti Aldo Ceccato, i cili duke nisur nga vitin 99 deri në 2005 ka drejtuar veçanërisht orkestra në pikërisht në këtë vepër të Giuseppe Verdit. Edhe një foto e kompozitorit. Ndërkohë, vijojmë pak më poshtë me një tjetër shkrim. Julian Assange, antar jurie i Rendens në Londër, autori WikiLeaks pjesëmarrës në distancë në festival. Julian Assange, njeriu që tronditi botën 3 vjet më parë, shumë i kërkuar i do të jetë antar i jurisë të festivalit të filmit në Londër. Organizatorët thonë se kanë zgjedhur atë për shkak të impaktit të jashtëzakonshëm që pati në mënyrën e shpërndarjes së informacionit. Këtu kanë qenë shkrimet kulturore të sugjeruara sot nga gazeta Panorama, do të kalojmë tani tek gazeta Shqip. Në gazetën Shqip mund të shkupusim një tjetër argument nga kultura. Skenarët shqiptar e serb vuajnë nga gjuha e urrejtjes. Çun Lajçi, aktori i njohur nga Kosova, vjen në një rrëfim për teatrin dhe ish Jugosllavin. Biseda me Mia Luarasin për komunizmin shumë pranë vilës së Enverit dhe si e kujton takimin me Sandër Prosin dhe Naim Frashrin në Prishtinën e pas viteve 70. Shohim dhe një foto të aktorit të mirë njohur Çun Lajçi. Ndërkohë, ai kujton dhe takimet e tij me Bekim Femiun, kohët me Bekim Femiun në Beograd. Femrat në Beograd shmendeshin pas tij. Kur ishte student në shkollën e aktrimit në Prishtinë, Çun Lajçi ëndronte të takonte qoftë edhe një herë të vetme me Bekim Femiun. Ky ka qenë shkrimi në faqen kulturore të gazetës Shqip të ditës së sotme. Ndërkohë, kemi mbritur tek gazeta e fundit, tek gazeta Mapo. Në gazetën Mapo mund të lexojmë dy akademitë Kosovë-Shqipëri përplasen për enciklopedinë. Dy akademitë çdo 2 vjet nënshkruajnë protokollet e bashkëpunimit, por realizimi i tyre pengohet nga mosmarrveshjet mes akademikëve. Sebeb këtë herë është bërë deklarata e Muzafer Korkutit për botimin në anglisht të fjalorit enciklopedik shqiptar, si kundërvënie ndaj asaj maqedonase. Reagon akademiku nga Kosova Mehmet Kraja, të cilin e shohim dhe në foto. Fjalori enciklopedik shqiptar thot një të vërtetë shkencore, disi të përgjysmuar jo të plot në rast të parë, nga se Kosovës dhe shqiptarëve jashtë kufive të Shqipërisë u është lënë një vend i kufizuar për fshir këtu dhe shqiptarët e Maqedonisë. Pra, replika të shumta në lidhje me dy akademitë Kosovë-Shqipëri. Dhe shkrimi i fundit, qeveria akordon 3.2 milion lek për kurimin e shpëtim Saraçit.
Në fakt, Shpëtim Saraçi është I kompozitor I njohur shqiptar. Ai qëndroi një javë deri në një javë më parë I shtruar në spitalin neurologjik në Tiranë, por mjekët vendosën që ai të dërgoj jashtë vendit. Kjo pas një goditje iskemike në tru muajin e shkuar. Këto kanë qënë titujt kulturor të gazetës Mapo, të gazetës së fundit për ditën e sotme. Besoj ju keni dëgjuar me vëmendje gjithçka që ne ju kemi sugjeruar dhe sigurisht më gjithësisht mund të drejtoheni vetë gazetave të cilave ne sapo ju referuam. Do të kalojmë në një tjetër moment tani, pas titujve kulturor, do të ndalemi tek almanaku. Të shohim domethënien e datës së sotme, personazhet e ngjarje që na vijnë në kujtes dhe që sigurisht Giulia Caravella, kolegja jon, çdo mëngjes I përzgjedh me shumë kujdes. Gjashtator 2013, Dielli ka lindur në orën 6:12 minuta dhe do perëndoj në orën 19:05 minuta. Kohë zgjatja ditore do të jetë 12:53 minuta e 17 sekonda. Gjashtator 2007, ndëron një tenori Luciano Pavarotti. I lindur në Modena, Luciano Pavarotti ka qenë një nga tenorët më të njohur, jo vetëm në Itali, por edhe në botë. Aftësitë e tij vokale janë vlerësuar nga kritikët më të mëdhenj në muzikë. Pavarotti ka ndëruar jetë për shkak të një tumori në pankreas. Ai kujtohet gjithnjë për talentin e tij në muzikë. Gjashtator 1913, lind futbollisti Leonidas da Silva. Leonidas da Silva ka lindur në Rio de Janeiro. Ai ka ndëruar jetë më 24 janar të vitit 2004. Da Silva ka qenë futbollist, por edhe komentator sportiv I njohur në Brazil. Ai është quajtur një nga lojtarët më të rëndësishëm të gjysmës së parë të shekullit të 20. Ka qenë pjesë e skuadrës kombëtare të Brazilit. Njihet ndryshe si Black Diamond ose Diamanti I zi apo Rubber Man për shkak të elasticitetit të tij. Gjashtator 1943, lind muzikanti Roger Waters. Roger Waters ka lindur në Britani dhe që nga viti 1965 deri në vitin 1985 ka qenë së bashku me David Gilmour në grupin Pink Floyd, grupi që ka shkruar një kapitull të veçantë në historinë e rockut. Më pas ai u dedikua karrierës solistike si basist dhe kompozitor. Kënga Revolucion e grupit Pink Floyd ka qenë Another Brick in the Wall. Gjashtator 1766, lind mësuesi John Dalton. John Dalton lindi më 6 shtator të vitit 1766 në Eaglesfield dhe vdish më 27 korik të vitit 1844 në Manchester. Ishte kimist, mësues dhe studiues shkencor britanik. Për ndër të tij, njësia mase atomike u emërtua me emrin Dalton. Fjala e urt, më mirë më të hidhurat më përpara e të ëmblat pas. Kuriozitet. Kompania LG në Spanjë ka shpallur një konkurs të gënjeshtër për punë dhe më pas gjatë intervistës I ka friksuar për vdekje kandidatët. Organizuesit e kësaj kamere të fshehtë kanë vënë një televizor të madh që të mendoj se ishte dritare dhe gjatë intervistës zyra ka nisur të dridhet, ndërsa në dritare është faqur një asteroid I madh I cili godiste tokën. Pas goditjes janë shuar drita dhe kur kandidatët menduan se gjithçka kishte marr fund, janë ndërsu drita dhe është marrë vesh për çfarë bëhej fjalë. Ja pra miq, ky ka qenë dhe almanaku I ditës së sotme, personazhe shumë interesant na kanë ardhur në kujtes. Për shembull, duhet kujtojmë Luciano Pavarotin, sot është data e ndarjes së tij nga jeta, në fakt si një nga personalitetet më të mëdha në botën e muzikës klasike me interpretime të shumta
në operat kryesore të kompozitorëve më të mëdhenj klasik. Sigurisht i kujtojmë me shumë dëshirë dhe me shumë nostalgji dhe koncertet e tij Pavarotti and Friends ose treshen e famshme Pavarotti Domingo Carreras, ku vërtet kanë çuditur botën. Dhe është mirë që asnjëherë personalitete të tilla të mos i harrojmë ose fshijmë nga kujtesa. Mirë, miqtë e mi e kemi ndjekur almanakun me vëmendje, ndërkohë që tani do të mbërim në një tjetër moment, parashikimi i fatit, zë dhe ai një vend të rëndësishëm në hapësirën tonë këtu në pjesën e parë në Rreze Dielli, pasi ka shumë persona që kanë këshëri të mësojnë fatin e tyre dhe mesazhet që na vijnë nga lëvizjet planetare. Menjëherë do t'u aplotësojmë dëshirën, do të fillojmë pa humbur kohë me shenjën e parë të horoskopit, me Dashin. Për të lindurit në shenjën e Dashit, sot mund të themi që influenca negative e planetit Neptun nuk do të arrijë dot të prekë jetën sentimentale të çiftit në këtë ditë. Si ju, ashtu edhe partneri juaj, do të mbroni lidhjen që keni krijuar dhe nuk do të lejoni askënd të aprish harmoninë. Nëse jeni ende vetëm, pra jeni beqar, do të ndoheni mjaft nga një person që do të takoni rishtazi sot. Kalojmë tek të lindurit në shenjën e Demit. Planeti Venus do t'ju krijojë një ambient të ngrohtë dhe mjaft romantik për jetën tuaj të çiftit. Do të ndiheni më të sigurt për lidhjen që keni krijuar dhe do filloni të mendoni për të ardhmen tuaj. Beqarët do ndihen mirë me takime që do të kenë, por nuk do të tentojnë të hedhin hapa më tej. Kalojmë tek Binjakët. Dashuria për të gjithë do të ketë prioritet gjatë kësaj dite. Pas një periudhe jo shumë të qëndrueshme, do të bëni çmos që të afroheni më tepër me partnerin tuaj dhe do dashuroheni në mënyrë pasionante si në ditën e parë. Për sa i përket personave që janë ende të palidhur, nuk do të kenë fat sot për të gjetur personin ideal, pra duhet të kenë pak më tepër durim. Kalojmë tek Gaforia. Nuk ju pëlqen as pak të qëndroni në qetësi dhe të prisni si do shkojnë gjërat ndërmjet jush me partnerin. Përkundrazi, sot do të jeni plot energji dhe do ta bëni më harmonik ambientin që ju rrethon. Kjo gjë do t'i pëlqej partnerit tuaj dhe do të kaloni momente shumë të këndshme me të. Për sa i përket aspektit financiar, financat ka rrezik të preken nga influenca negative e planetit Uran. Prandaj bëni kujdes me paratë tuaja. Kalojmë tek shenja e Luanit. Për ata që janë tashmë në një lidhje të qëndrueshme, do të ndodhin gjëra më serioze se sa keni kaluar deri tani. Disa persona mund të vendosin të jetojnë bashkë e disa të fejohen. Perspektivat financiare janë shumë të mira në këtë ditë. Situata më në fund do të jetë ashtu si e keni dëshiruar. Mund të bëni edhe ndonjë shpenzim sot, mund t'ju lejohet. Virgjëresha. Lumturia në çift do mbizotëroj gjatë gjithë ditës së sotme. Venusi do e mbroj lidhjen tuaj dhe do ta shtoj komunikimin. Prioritet më tepër bashkëpunim dhe sensualitet, kjo kërkohet prej jush. Beqarët nuk do të kenë një ditë të bukur, megjithatë, shpresat humbin të fundit, nuk duhet të demoralizohen. Peshorja. Ditë e mrekullueshme kjo e sotmja për ata që janë pjesë e një lidhje sentimentale serioze. Do kuptoheni mjaft mirë me atë që keni në krah dhe do përjetoni emocione të shumta. Nëse jeni ende vetëm, duhet të përfitoni nga ftesat që do t'ju bëhen për të dalë në përtakime. Dhe është mirë që këto takime të shfrytëzoni. Akrepi. Ndikimi i planetëve do jetë mjaft pozitiv sot për jetën tuaj në çift. Pritet një ditë e bukur dhe e mbushur me komunikim. Askush nuk do arrit t'u aprish bashkëpunimin. Beqarët do të kenë një takim impresionues dhe që mund t'u ndryshoj rrjedhën e jetës. Kalojmë tek shigjetari. Sot do t'i tregoni edhe një herë tjetër partnerit tuaj se sa shumë e doni atë. Ai nga ana tjetër do ketë menduar për një surprizë të madhe dhe emocionuese për ju. Beqarët do ndihen gati të fillojnë një histori dashurie, por do ta kenë të vështirë të gjejnë personin e duhur. Duhet t'i bëni syt katër sepse mund të takoni dikë që do t'ju interesojë sot. Britçapi. Veçoria më e mire jetës suaj në çift është sinqeriteti reciprok dhe bashkëpunimi.
Edhe kur keni shumë angazhime të tjera, ju e gjeni kohën e duhur për të kaluar me ato që dashuroni. Beqarët me shumë gjasa nuk do të jenë më të vetmuar, sepse sot pritet një takim shumë i veçantë. Kalojmë tek ujori. Ndikimi i yjeve në planin financiar sot do të paraqitet i ndërlikuar. Nga njëra anë, Saturni do të sjellë problemet edhe mungesë komunikimi. Nga ana tjetër, Urani do mundohet të sjellë pak harmoni. Dhe nuk i dihet në do të gjendet me vështirësi ekuilibri midis këtyre dy lëvizjeve planetare. Beqarët nuk duhet të presin ndonjë takim të rëndësishëm sot. Duhet të kenë durim për ndonjë ditë tjetër. Peshqit. Dita e sotme do të jetë më e favorshme për ata që janë vetëm se sa për çiftet. Meshkujt do të gjejnë me njëherë partnerën e duhur, ndërsa femrat do përjetojnë emocionet e ëndëruara që në takimin e parë me dikë. Ata që janë në çift do kalojnë një ditë të qetë dhe pa probleme. Atëherë, miqtë mi, ky ka qenë dhe parashikimi i fatit për ditën e sotme. Besoj e keni vënë re me kujdes se ku ju duhet të ishit të vëmendshëm për sa i përket aspekteve të jetës, si jetës sentimentale, aspektit financiar dhe sigurisht momenteve të tjera. Shenja të ndryshme sigurisht kanë marrë këshilla të ndryshme nga lëvizjet planetare, kështu që besoj që këto këshilla t'ju shërbejnë deri në fund të këtij 24 orshi. Mirë, miqtë mi, sot jemi përsëri bashkë si gjithmonë për ata të cilët sapo janë zgjuar. Jemi përshëndetur bashkë në orën 8:30, kemi mësuar nga zonja Tefta se çfarë përbërësisht do të përdor ajo sot në gatimet dhe recetat e saj. Më pas jemi referuar titujve kryesor të faqeve kulturore në disa nga gazetat e përditshme që botohen në tregun e medias së shkruar. Ndërkohë kemi ndjekur dhe almanakun i cili na ka sjellë në kujtesë personazhet dhe ngjarje që lidheshin pikërisht me datën e sotme. Dhe kemi përmbyllur me parashikimin e fatit me këshillat planetare, të cilat ka shumë persona të cilët me zor i presin dhe ne u aplocojmë dëshirën çdo mëngjes në pjesën tonë të parë. Sigurisht edhe sot ne do të jemi bashkë deri në orën 12 me hapësira të shumta, nuk do të mungojë mjekësia, nuk do të mungojnë këshillat, kështu që besoj që do të qëndroni me ne.